procesi veç dua ta spjegoj, se po shoh shumë njerëz edhe të cilët kanë drejt, me dha mendimin e vet. Unë kështu do ta kisha spjeguar që me kuptuar mirë opinionin publik edhe gjithë qytetarët, si profesionalist ta quaj, si jurist, si profesor i drejtës kushtetuese, procesi i krijimit të institucioneve të Republikës Kosovës nuk ka përfunduar. Ka përfunduar vetëm procesi zgjedhor. Sepse kushtetuta parashë edhe rundin e parë, parashë edhe rundin e dytë. Presidenti i Republikës është faktori kryesor i cili ka për detyrë unitetin e popullit dhe ka për detyrë të ruaj stabilitetin. Përmes kuj, përmes institucioneve, institucionet të cilat janë të ndara me kushtetutën e Republikës Kosovës, këto institucione bashkëpunojnë, janë të detyruar të bashkëpunojnë. Vetëm një shembull mund t'ju them. Kryeministri i Kosovës i ka vetë kompetenca kushtetuese, për i tyre vetë kompetencave, katër kompetenca i ka në bashkëpunim me presidentin. Presidenti i Republikës është faktori, është autoriteti kryesor i shtetit. Dhe më thonë, është shefi shtetit, i cili ka 30 kompetenca, e në mesin atyre i ka 5-6 kompetenca që duhet të bashkëpunoj me kryeministin. Une, njëri prej hartuesve të kushtetutës, kemi para pa, edhe aspektin njerëzor, aspektin demokratik, aspektin social të zhvillimit të Kosovës, dhe kemi menduar se mendësia e qeverisë së Kosovës ende nuk është në nivelin e një demokracie të zhvilluar. Dhe për këtë arsye kemi lënë në problemin dubioz që nuk kupton, çdo vendim i natyrës së lartë kapitale për shtetin duhet patjetër të bashkëpunon kryeministri me presidentin e vendit. Në rastin konkret. Në rastin konkret. Si duhet edhe provohet ashtu. Kësaj radhe, do të thotë Mocioni në parashe njeni 100, dhe më dhonë, i kushtu të Republikës Kosovës. Sigur që ka masa ndeshkuse në masa penale, masa administrative, masa civile, edhe kushtetuta parashe masa ndeshkuse. Masa ndeshkuse, kushtetuse janë shkarkimi, dorheqja dhe revokimi. Mocioni, në aspektin filozofik, filozofisë së drejtës, e ka kuptimin e thellë, e ka shkarkim. Shkarkimi i një qeverie nuk shkarkohet për qef qeveria, për qeveria shkarkohet për shkak se nuk i ka kry detyrat të parapara me kushtetut, ose nuk e ka realizu planin, ose nuk ka bashkëpunu me institucionet, ose nuk ka bashkëpunu me institucionet ndërkombëtare. Do më thonë, nuk shkarkohet një qeveri për qefi, po shkarkohet... Po shtanë paka shumë se për shka shkarkuke, po për medalën tim. Mocioni është shprehje e zbutur e shkarkimit. Mocioni është shprehje e zbutur e shkarkimit. Tash, presidenti i shtetit, në basë të kushtetutës, është i obliguar në gjitha mundësit e ti që mos shkojnë në zgjedhje. Kushtetuta obligon, sepse zgjedhjet në kushte normale kanë kosto financiare, kanë vështërsi njerëzore, gjitha to dhe nuk kanë dëshirë, dhe më thonë, edhe qytetarë që shkojnë vazhdimësi në zgjedhje. Dhe ky ka për detyrë kushtetuese dhe ligjore që të ikë zgjedhjeve. Për me ikë zgjedhjeve është rundi i dytë të cilën duhet të nominohet mandatari. Po tash nëse s'është mandatuari i pari? Se këtu ka edhe disa nuk po mund në kuptuar në aspektin gjyqësor. Në drejtësi, ekzistojnë interpretimi, llojet e interpretimit dhe ekzistojnë mjetet e interpretimit. Mjetet kryesore të interpretimit është logjika edhe është gjumha. Gjumha dhe logjika. Në rundin e parë, presidenti është i obliguar të kontaktoj me partinë, një parti është, ose me koalicionin, për të kërkuar nominimin e kandidatit për mandatar. Këtë rast vendoses? Po, këtë rast vendosen. Këtë rast, presidenti nuk ka diskrecion. Diskrecionin kupton vullneti, i shprehur brenda sazave kushtetuese dhe ligjore, për me matë masat se si mund zhvilluhet shoqëria. Dhe këtë rast, e pret nga koalicione se partia e pret kandidatin, edhe nuk e diskuton. E tash që vendosen nuk i pojshkon? Në rastin e dytë, këtë alë më sigur, në rastin e dytë, kushtetuta, presidentit i jep mundësinë e diskrecionit. Diskrecioni është vullneti, ose presidenti ka me shiku në bazë të meritave, dhe më thonë meritokracisë, edhe në bazë të veprimeve të partive politike, në bazë të aftësive të tyre. Dhe këtë rast, presidenti e shikon se cëla parti ka mundësi me e banë qeverinë,
nëse është vetë vendosja, nëse tash për shembull i thret presidentin tonë nëse të marrë në të përkurën, nuk ka logjik të më thonë që vetë vendosja me kriju qeverinë e re për atë arsye se mbrana para 2 jave është shkarku. Nuk ka mundësi, logjik ka kushtetuese, po mundësit njerëzore reale nuk janë se 82 vota i ka marrë kundër. Është problem që të krijon. Do të thonë, edhe kjo mos kritike varet prej diskrecionit të presidentit. Dhe presidenti duhet të krijojë hapësirë dhe të shikojë timot, aftësitë dhe mundësitë e subjekteve të tjera që kanë mundësi me e krijuar qeverinë, që mos më shkon zgjedhje. Pra, gjithçka te diskrecioni, po thoni që varet. Herën e dytë. Herën e parë tash nëse nuk i shkon zoti Kurti. Sa ka fat kjo periudhë? Deri sa ka drejt zoti Kurti mos më shku. Nëse nuk i shkon, ne nuk kemi para pa në kushtetut. Ne sa sa pas peditshin këtë rast. To e quajmë heshtje kushtetuese. Mundet mos më shku. Por janë disa prerogativa tjera, janë disa parametra tjera, sepse çdo kryeministër, çdo parti politike hynë në zgjedhje për më ardhë për rregullimin e jetës njerëzit, përmirësimin e jetës njerëzit dhe me rregullu domosht çështet njerëzore. Kështu që edhe kjo e ka elementin njerëzor, duhet më shku. Nuk parashë kushtetuta këtu para kushtetuta para nuk parashë domethënë se kur mundet më shku. E tash këtë citat. Në momentin kur shkon, në herën e dytë. Në momentin kur shkon dhe nominohet kandidati brenda 10 ditë duhet të formohet qeveria. E nëse nuk shkon sa ka hapësir, sa ka kohë. Nuk ka domethënë kushtetuta këtu hesht. A mundet zoti të thaqë për shkakun me hesht dhe zoti të thaqë vetëm me prit? Edhe me mbet qeveria në detyrë edhe për një kohë të gjatë. Ka për obligim mos me hesht, se duhet të krijojë institucion, duhet me gjetë mekanizma për krijimin e institucionit. Pa sipas vetëndosjes nuk mundet dikush tjetër me bë qeverinë pa ta. Shikoni, ne kemi përvojë në Kosovë që zgjedhjet nuk mundet me vendos një parti. Zgjedhjet, kur duhet të mbahen zgjedhjet, duhet më marrë vesh të gjitha partit dhe ata me shpërnda parlamentin, në momentin e shpërndarës parlament, pasaj shkojnë zgjedhje. Një parti, absolutisht nuk mundet zgjedhjet mi bo një parti ose mi propozu një parti. Kështu që duhet gjithë partit parlamentare. Zotë Kërën Jufta dhe disa zhjushtarë tjetë e vëndosë kanë thotë se nëse zotë të thaë që ja jep të drejten dikuj tjetër përveç vëndosës, atër bërë shkelje kushtetuese. Ajo është vishë supozim, dhe dhe thonë, a bën shkelje kushtetuse duhet me të dërgu kërkesën në gjykatën kushtetuse. A bën shkelje? Dhe gjykata kushtetuse vendosë. Nuk di unë a bën shkelje, se s'kom drejt me thoa bën a nuk bën shkelje, por gjykata kushtetuse vendosë. Si njohë, si hartusi kushtetutës, profesor universitari si drejtës kushtetuse? Ne kemë një farkodi etikë. Si gjyqtar, i gjyqtar i gjyqtarës kushtetuese, që nuk mund të japëm mendime të saktën, këtë drejtim se mundet me ndikuar në marrën e vendimin gjykatë kushtetuese. Dhe për këtë arsye unë e ruaj këtë dhe nuk jap mendimin e saktë se çka duhet bëjë gjykata kushtetuese, se gjykata kushtetuese përbëhet për 9 gjyqtarëve, janë shumë profesionalistë të ngritur në aspektin edhe intelektual edhe profesional, ata do të vendosin se çka do të bëhet me kërkesë. Mjes, një mendim tjetër më kthy prapë çështjes ma përpara që e folëm. Për sa kohë si pas që ushë, se cilë do të ishte vendimi më optimist, më i mirë, për të dalë nga kjo situatë? I presidentit tha që gjithmonë kur vetëndosja nuk ishte në takim. Vendimi më i mirë, ose... Tash kur vetëndosja e ka refuzuar. Frima, dhe më thonë, e krijimit e institucionit duhet më konë frimë bashkëpunumse. Thashtë edhe ma heret, për të ardhë deri të një synim caktuar, krimin institucionet duhet me bashkëpunu në krye ministri edhe presidenti shtetit. Ato e obligon kushtetuta dhe ligji. Çdo veprim tjetër nuk mund të qoj deri te arritorat pozitive të një shtetit. Kështu që tashti presidenti është njeri i parë i shtetit, pastaj është parlamenti dhe tre është ministri, kryeministri. Dhe me thonë, presidenti ka obligime dhe kompetenca më shumë që të arri të bëj stabilitetin dhe të shtinë e funksion institucionet. Qeveria, e cila tashti është në shkarkim, quhet qeveri në dorëheqje, nuk ka qeveri në largim, ose qeveri e tjera këtjera, se ato e nocione politike, nocionet kushtetuese është qeveri në dorëheqje, e cila punët duhet i kryj vetëm punët e përditshme dhe duhet i kryj punët të cilët ligji nuk ja mundëson me shku shumë gjatë. Deri kur, deri në momentit kur të kryo qeveria re.